Megjithse ndodhen të izoluar, të dënuarit apo të paraburgosurit shqiptar kanë të drejtën e votës në zgjedhjet e 23 qershorit. Gjatë një vizite në burgun 325 në kryeqytet, kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka kërkuar nga gratë që vuajnë ndërnimin në këtë burg që të ushtrojnë këtë të drejtë që uaj jep ligji. Ju keni të drejtën e një vote, keni të drejtën e ushtrimit të kësaj vote. Ajo çfarë ne bëjmë thirrje si Komision Qendror i Zgjedhjeve është duhet që ditën e zgjedhjeve të votoni. Ndërkohë drejtori i përgjithshëm i burgjeve ka garantuar transparencën e procesit në të gjitha institucionet. Do arrisim qëllimin që këto zgjedhje të jenë sa më transparente, sa më të drejta, fair. Dhe sigurisht ju jeni të ndjeshëm në pjesën e burgjeve ku mendohet se mund të ketë shkelje të drejtave, qoftë votimit, po qoftë procedurës. Sipas kreut juridik të burgjeve, që prej ditës së djeshme ka përfunduar dhe pajisja e të dënuarve me karta identiteti. Deri tani ne në institucione kanë aplikuar rreth 1600 burgosur për kartat e identitetit. Aktualisht në të gjithë vendin ndodhen 5100 dënuar, të cilët do të votojnë brenda institucionit ku vuajnë ndërimin. Sipas drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, në 21 institucione do të ketë nga një qendër votimi. Kjo pasi kodi zgjedhor ka të parashikuar që të ngrejë një qendër në çdo institucion që ka më shumë se 15 persona, ndërkohë që nga kjo e drejtë përjashtohen vetëm të miturit dhe të dënuarit që ndodhen në spital me mjekim të detyrueshëm.